Një marrëveshje strategjike mes gigantit italian të ndërtimit të anijeve Fincantieri dhe kompanisë shqiptare Caio është finalizuar këtë të mërkur, duke hapur rrugën kështu për prodhimin e mjeteve lundruese ushtarake në kantierin e Pashalimanit. Kryeministri Edi Rama e cilësoi marrëveshjen si një hap të rëndësishëm jo vetëm për sigurinë kombëtare, por edhe për zhvillimin ekonomik dhe perspektivën e të rinjve. Projekti parashikon krijimin e një shoqërie të përbashkët, ku pala shqiptare do të zotrojë të paktën 40% të aksioneve. Sipas kryeministrit, bashkëpunimi synon të krijojë një qendër ekselencë italo-shqiptare në industrinë detare duke integruar teknologji të avancuara dhe duke synuar tregje ndërkombëtare. 2 anijet e para do të prodhohen për forcat e armatosura shqiptare, duke çuar flotën në 7 njësi. Aparatit të sigurisë të Shqipërisë dhe të forcave tona të armatosura, por edhe të vetë ekonomisë dhe të ardhmes së të rinjve shqiptar. Është një marrëveshje me Fincantierin për të krijuar një shoqëri të re, Fincantieri Albania së bashku me agjensinë tonë shtetërore të Caios për të prodhuar po në Shqipëri në kantierin e Pashalimanit anije lundruese që janë në dobi të ushtrisë shqiptare, por edhe për ushtritë e tjera të vendeve aleate. Do të jemi të parë që do të përfitojmë nga produktet e shoqërisë. Në mënyrë konkrete nga 2 anijet e para që do të ndërtohen për forcat tona të armatosura dhe që do të çojnë në 7 numrin total të flotës tonë, e cila në termat e përcaktuar nga statusion madhor, po sigurisht dhe me NATO-n është një numër optimal për sa i përket peshës dhe përgjegjësisë. Një tjetër element kyç i marrëveshjes është përfshirja e të rinjve shqiptar, veçanërisht studentëve të shkollës industriale në Vlorë, të cilët do të trajnohen nga specialistë të Fincantierit si në Itali, ashtu edhe në Shqipëri. Ekselencë italo-shqiptare këtu në territorin tonë, dhe që do të shërbejë dhe në përgjithësi për botës së re të kantiereve, për inovacionin e saj dhe me atë që ajo sjell. Nga ana tjetër, kjo marrëveshje është një lajm shumë i mirë për të rinjt, për vajzat e djemtë të shkollës industriale të Vlorës, të cilët do të jenë të parët, të cilët do të kontaktohen dhe do të ftohen për të marrë pjesë në një rrugtim formimi të përshtatur për të qenë nesër, dhe jo në një të ardhme të largët, por në një të ardhme shumë të afërt. Pjesëmarrës të kësaj shoqërie të re ekselencë në territorin e tyre, pra në qytetin e tyre të lindjes. Dhe ata sigurisht do të jenë të shoqëruar në rrugën e tyre të formimit nga profesionistët e Fincantierit dhe do të formohen dhe do të arsimohen si në Itali, pikërisht aty ku Fincantieri ka dhe shpirtin e saj, bazën e saj, por edhe në Shqipëri, në Pashaliman, ku ky shpirt i dytë themi do të marrë jetë së shpejti. Kryeministri u shpreh se Shqipëria nuk e ndryshon dot fatin e botës, por mund të rrisë nivelin e mbrojtjes. Bota të përmirësohet dhe që luftrat të përfundojnë, por ndërkohë Shqipëria është shumë e vogël për të vendosur të ardhmen e botës dhe fatin e lojës së shahut gjeopolitike, por duhet të përshtatemi sigurisht në të voglën tonë për të pasur një mbrojtje dinjitoze dhe për të pasur gjithçka që nevojitet për të qenë në lartësinë e një vendi të vogël, por krenar në
aleancën ndëratlantike, transatlantike, ku ne bëjmë pjesë. Ky projekt është pjesë e një pakete më të gjerë bashkëpunimesh në sektorin ushtarak, i cili përfshin gjithashtu prodhimin e pajisjeve, uniformave dhe dronëve luftarak, duke shënuar një zjerim të rolit të Shqipërisë në industrinë e mbrojtjes.